O bandit, ruju se do të çojnë Gucci do t'i thejnë tyri. Do t'i A e thejnë se se tyri. ke këtyre si pjellë plake. Oh, Ti kujdes, o bandit. Ti kujdes, se do të çojnë Gucci njerëzit. Kush mori? Dhe në ardhe ti me Gucin. Ja, shife, do shohim, jena këtu. Fuskare ngoj ty dhe Gucit. E mrapa tila na bo video për respekt. Gati O, jam bandit. ishi motrën, sa video doni, vetëm me boni atë se. O bandit, kena me konë gjallë, ka me të marrë Gucci peng. Ma e men. Ma e men. Po kush merr o Arush, o i Arush, trujt zoti ma se qeni që lef, o Arush, o Arush, ti gjo Tilën. Gjësha të tila, tash të tila e dit. Po tila ka me marrë peng o vlla. Ti gjo Tilën, qeni që left rrun karin, a kupton, po drejtohem kështu, pa ai që s'lef, Ky flishi, thot, ati të ru. Ky flish i gojnë e vetërë, se njohin njerëzit. Pa lesa ato që bandit flasin ta thash edhe një herë, flasin në përgjithësi, kush flet rruin bolet. Kush nuk flet, ru atit që s'flet, atit ruti, pa ai që flet re. A try, bjere të puthi herë. Taksi? Po turi pill mos mu afro mua ashtu ore më. E vërtet për zotin thënë njerëzit. Pa pra tamam, a kupton, ai s'po flet, ai po dëgjon, a kupton? Thosh i mençëm, ai A dëgjon. ti je me e mira o tila, unë për ty krejt, gjithë Po shka jam. ta bënë për lekët se do të ndihmojmë tani. Ata ka dy parusha në herë. Pash familjen. A, o, bandit, par zotin, pse e mor karder nga tro me këto e punë tim, o vlla. Po. Me Arushën tani, par zotin e mam, qafsh mu. Për që të zot vesh jam shumë kurioz me ditë. Po ja ka lip dhe në live, mo. Ja ka lip dhe këtu në live. Po për zotin po të ma kërkonte do ta disha pidhin me benzin, po ta them troç o vlla. Po ta merrte pidhin flak me benzin. Po se kisha djeg put ma boshe, legen e femër të thoshe. O tila, ata thomi gjanrat. Pa shko ti se vetëm lajka ke se nuk ke korrespondencë me mu ti vlla, unë jetoj në Gjermani, ti jeton në Shqipëri. Ne A, të po dy më- asnjëherë s'jena pa, o zemra, ne njihena nga TikToku. Ti kujto se janë njerëzit gjasme Otila në Gjermani, edhe i duket Gjermania sikur jam lushnje, e jam afër teje. E ndezi motorin ke i futit pesin. Shife, as njerëzit s'gjujnë mo, t'karo fama, lenom. O tila, aman ta thomi gjanë se syna për fama vlla, po hina më naj me ju për shef, vlla. Qa bëne atë dimun me lek apo jo se du me të dhon 500 euro. O tila, a do më të thoni gjanë, du kaq mirë, sa unë ta kisha dhonë gjanë ma të shtajtë që kom në botë, e din ti se qa. Parin e vyshkëm e kemi. Mirë në e bythës kish dhënë. Disa kurioze jam me vrafta i zot me nxjerr karin live. Gjithë gjërat i ke bë vetëm karin se ke nxjerr live. Po e bone do jesh legjend. Se s'ke lënë pa bo. Po e nxorri je legjend, po e ke nxjerr ti karin live, unë do të them je karderro vlla, se s'ke lo gjë pa bo, vetëm bibilushi jot i vogël, bibilushi jot e pa e dal TikTok, nuk ka dal. Nuk do ta nxjerri me stil. Prit, Po qa kujdes. prill, qa të pres Po ku e din te, ku e din te tila se e ka të vogël? Ma ka çu dy herë në WhatsApp, re budalla. Ah, me roc. Le më tani. O tila, Ata unë qa zemër, kam thonë me mu mos u merr se unë të fliq, unë thuj qa dush ti për mu, thuj tyfti trashe, tyfti holl, mu ka se kush më ngren shteki, kush më shpartallon. Mu ka Sa se mirë kush ma qin felen time, e kam, mashallah, mashallah e ka për zotin do ta çoj me video, po s'ta kam çu puke me ma bo. Sa mirë e din ti Po se qa du me... Po e provoj për ditë, vlla, ta mshori tim. Prandaj po ta them, po unë jam me drejt për drejt. Nuk më hypën ti, më hypën ai. O tila, çfarë motori ke? Benzina në oftrop, sa ku Ti e? ta dush ti motorin e kam. O ti bandit, ky dy herë ka bë gabim pa dashje, s'ka dash me i bë ato gjona, a kupton? E shej, ha, e shej në privat, pap. Më tha ma bë Allah, po thash tani e çove karin, qa Allah me të bë mo? Edhe nisi e tha ma bë Allah. Po që kur se s'bën ato gjona kot pa lidhur. O legjenda, Rusha, respekt për ty asnjëherë si ka bë ato gjona me mu, vdek familja. Shi, sa pill, sa më është, e ndroj kasetën, se do të me më thoni llaf tani, po e ndroj. Se ja di kodet unë këtit koqes, edhe klap. Hajde ikim lypim lim banditin me këte Fabion, hajde ikim lypim bashkë, për koktat. Po që me lyp? Lypim lekë për zotin straight do lyp edhe unë, o bandit karder, unë po iki do loz me Arushën, trujt zotin. Po pa Arushën hyjna unë me të tonë drejtë, se A mirë mblemu me Fabion, pra të lutem se do loz pak do bëj muhabet. Hajde o Tila, ta shkundim Jo, jo, ik me ate, jo, jo, ai po thotë Pa më the mu më i pa besë, hajde më the live. O, Fabio, unë O bandit. pres shok. E, unë I ke më më qatë rapin.